Sokol, mirëdita dhe faleminderit për kohën. Shëndetje, faleminderit për ftesën. Prej disa minutash diskutojmë lidhur me përgjimet e Sky ECC dhe emrat që duket sikur janë kthyer në një pikpyetje tryezash, ku të gjithë thonë se janë të gjithë, por në fund ne nuk kemi asnjë zyrtarisht të konkretizuar se kush mund të jetë politikani, kush mund të jetë prokurori, kush mund të jetë gjyqtari që përdor Sky ECC dhe sa të bën fajtor përdorimi i Sky ECC-s. Më herët kisha avokatin Sajmir Visha, i cili tha ka edhe prokuror brenda për brenda SPAK-ut, të cilët do të hetojnë njëri tjetrin e do të përfundojnë ashtu si duhet. Më thuaj ti. Shiko, për unë kam një përshtypje që këto deklaratat janë si me thënë në këtë moment që toka rrotullohet. Tani që krimi nuk ka pasur ndikim në gjyqësor dhe në politik, po ta mendosh këtë do të thotë se s'ka pasur krim. Në fakt krim ka pasur dhe ku do të ketë pas ndikimin, o në politik, o në gjyqësor, se nuk do ta ketë në sporte. Këto janë të rëndësishme. Kështu që për të thënë që ka pasur ndikim dhe ka emra, normalisht nuk është se po themi në një gjithmave. Fiks po themi, toga rrotullohet, kaq. Kush janë, është një problem tjetër. Kur do dalin, është një çështje tjetër. Se që ka, nuk është një çudi e madhe. Se në të kundërt nuk do ekzistonte, nuk do quhej krimi organizuar. Kur dalin, si dalin dhe sa vlejnë si provë? Kjo pasaj, unë di që i janë drejtuar gjykatës kushtetuese. Ne në cilësinë e gazetarit mund të themi që pse nuk merren e të tjera tjera, unë për shembull mund të them që për mua janë provë. Problemi është, janë provë apo jo e vendos gjykata kushtetuese dhe me sa kam DNI ka shkuar një çështje në gjykatën kushtetuese për të diskutuar pikërisht me këtë në këtë linjë. Domethënë, atyre ja u kemi besuar, ne mund kemi edhe vërejtje për gjykatën kushtetuese, po kjo do të thotë që nuk ja vlen, domethënë mund flasim gjithë ditën edhe kundër drejtësisë. Problemi është ajo do ta vendosë quhen provë më në të ardhmen apo jo. Ashtu siç ka ndodhur në çdo shtet të Bashkimit Evropian, dikush i ka pranuar, dikush nuk i ka pranuar, dikush i ka rrëzuar. Në logjikë është në se si do vendosi drejtësia në një vend, po duhet presin. Por nuk është ne çudi që aty nuk ka një politikan. Se kush do të nxirrte nga burgu, unë se nxirja do, politikani do të nxirrte, kështu që ka një politikan mes, ka një gjyqtar, një prokuror, se në të kundërt do binim në pikën që drejtësia shqiptare ka qenë më e ndershme. A është krim të kesh pasur një Sky ECC? Tani, nëse ti je një oficer policie dhe je një gjykatës, po krimesh, pse të duhet të? Për kamën shtetit ka dhe një telefon pune. Qarë problemi ka në këtë? Pse duhet ta kesh? Edhe sigur mështë ta këtë dhe në shtetit telefonin e punës, përzirë ja këtu flet vetë. Apo, ke patur një lidhje jashtë martesore, do më thënë mund ta kesh, kjo pastaj mund tjetë në ndryshim, nuk e diun, se nuk mund futem në këtë. Nuk besoj që shkojnë deri te Sky edhe me këtë jashtë martesore, në Sokol, justifikoje sa të duash. Nuk disi si situatë, për qa e kishe? Për të folur një gjë që nuk do doje të ishte në përgjim. Edhe unë flasë me shumë, flasë edhe me njërës nga, se kjo është profesioni, flasë edhe me njërës nga burgu. Ka një vëreti aji, një gjë, ka një, qëtë maj skajt aji për të folur me atë, po janë numërin tim, mund tjetë në përgjim. Nëse është aji në përgjim, dhe të fudet në përgjim. Unë nuk po bëj ndo një lidhje si të kryojmë ndo një vepër penale ose të jashtëlishme. Thjesht komunikim në, ose qoftë edhe me një politikan, me një ministrë, se kjo është puna jonë, do komunikojmë me çdo kënd në telefon. A pati ndonjë ndikim ose ndryshim në policinë e shtetit, se do të pyes edhe për atë Sokol, kërkesa që u bë, kujtoi unë nga Ministria e Brendshme, bëni vetë veting për veten, kush ka Sky ECC-t, vit japi dorëqen? Ajo s'kishte asnjë se askush nuk do e pranonte. Normalisht ishte një përpjekje, dështoi, nuk mundet që dikush të inkriminojë veten. Do ishte një kuedion, do tishte një budalik nga çdo gjë. Nuk mund dhe ishte. Pra ne presim që SPAK të nëzjeri. SPAK të nëzjerë, dhe rritani disa emrat cilët edhe janë arrestuar, kanë vajtë për ndjekje penale, e tjerë, tjerë. Edhe AMP janë nëzjerë, po AMP janë nëzjerë për gjërat të cilat janë më të vogla, janë, do më thënë, nuk mundet që një policë të thotë, po unë jam inkriminuar, më arrestoni. Nuk ka lidhje fare, nuk mundet. Tani, në një organizat, ne duhet flasim se sa përqind. Ska organizat në bot që nuk ka pjesë të inkriminuara. Ajo që unë duhet të di është sa përqind e ka policia shqiptare. Në gjdo vënd
votës policit e lejojnë deri në 1% apo 0.2% të organizatës që mund të ketë një DNI që kanë lidhje me krimin e tjerë. Ne duhet të dim sa përqind e organizatës son është në këtë derëgje. Se nuk është e gjitha. Organizata është 12.000, nuk mund t'i flasim përgjithsim. Nuk mund flasim përgjithsim se unë e kam problem kur flitë termi policia. Policë ka pa fund të mirë. Edhe unë jo pa fund. Nuk mund të flasim në këtë lloj çështje në por duhet gjejm pikërisht ata që janë. Kjo është shteti vet nuk i pastron, atëherë na ngelet çështja e SPAK-ut. Dhe SPAK-u duhet i nxjerrin në emrat e vet. Do shkoj tek SPAK-u. Do shkoj tek SPAK-u, po Sokol, do më mirë kuptosh, edhe zoti Zagani e ka me detyrim një hapësirë publicitare tani, prandaj do ju ndërpres dhe do rikthehemi përsëri bashkë për të folur pikërisht për SPAK-un.